Pas dominimit të burrave në politikën britanike, problemet e shkaktuara nga ta pritet i zgjidhë sërish një grua. Kështu ndodhi kur fitoi Margaret Thatcher para 37 vjetësh. Historia tani po përsëritet me kryeministrën e re, Theresa May. Ajo do të ndërhiqë negociatat e vështira të daljes së Britanisë nga Bashkimi Evropian. Përshëndetje të nderuar shikues, po ndiqni emisionin e përjavshëm televiziv të radios Evropa e Lirë Expose. Kush është Theresa May, gruaja që do të drejtoj timonin e qeverisë britanike? Ajo ka reputacionin e politikanës ashpër, kompetente dhe të jetur për të kontroluar çdo detaj. Shumë e kanë krahasuar me paraardhësën e saj, të vetme grua, Margaret Thatcher, e cila ka pasur epitetin e zonjës së hekurt. Theresa May është zotuar se së bashku me popullin do të ndërtoj një Britani edhe më të mirë. We will make Britain a country. Do ta bëjmë Britaninë një vend që funksionon, jo vetëm për disa të privilegjuar, por për secilin prej nesh. Ky do të jetë misioni i qeverisë që unë udhëheq. Për të kuptuar vendosmërinë e zonjës May si politikane, duhet theksuar se ajo qysh në vitin 2010 ka qenë ministre punëve të brendshme. Ajo e ka mbajtur këtë pozitë, e cila për shumë kohë është konsideruar si mallkim i karrierës më gjatë se çdo politikan tjetër në më shumë se 50 vjet. Ministria Brendshme është një departament që nuk të fal duke pasur luftën kundër terrorizmit, policinë, krimin dhe imigracionin si fusha kyçe të përgjegjësisë. Sekretaret e Brendshëm zakonisht nuk qëndrojnë më shumë se 2 vjet në këtë post. Zonja May ka qenë e gjashta në këtë post brenda 6 vjetësh, ka shkruar BBC në profilin e kryeministrës së re. May ka habitur të gjithë jo vetëm duke mos dështuar, por edhe duke pranuar pozitën e kryeministrës në kohën kur Britania duhet të negocioj daljen nga Bashkimi Evropian. Sikurse edhe Margaret Thatcher, e cila mbahet mend për reforma të jashtëzakonshme ekonomike, ajo duhet të tregoj guxim për të përballur me një situatë me shumë të panjohura. No, no, no. Një nga sukseset më të mëdha të zonjës së hekurt ka qenë pikërisht ky kundërshtim ndaj kërkesës së Bashkimit Evropian për më shumë pushtet. Ngjashëm edhe Theresa May ka shprehur skepticizëm për integrim më të madh të BE-s në kurrizë të sovranitetit kombëtar. Tani ajo ka rastin të vulos karrierën e saj duke siguruar shkëputjen përfundimtare të Britanisë nga bloku evropian. Në negociatat për Brexitin, partnerja më rëndësishme zonjës May do të jetë kancelarja gjermane Angela Merkel. Duket se midis tyre ka edhe një kimi, pasi të dyja duan që divorci të realizohet sa më shpejt për të shmangur dëmtimet ekonomike. Media gjermane ndërkaq që kanë përshëndetur ardhjën e kryeministrës së re britanike me tituj si Angela Merkel e Anglisë, May është Merkel i Britanisë apo thjesht Merkel i Britanik. May është e martuar me bankierin britanik Philip May qysh më 1980. Thuhet se çiftin e ka njoftuar ish kryeministria e Pakistanit Benazir Bhutto. Ata kanë jetuar në fshatin Sonin ku jeton edhe avokatja e njohur Amal Clooney dhe Jimmy Page i grupit Led Zeppelin. May po ashtu vuan nga diabeti, por thot se mban nën kontroll. Vëmendjen e medjave e tërheq në veçanti shija e saj ekstravagante për këpucët. May bashkohet pra kancelarës gjermane Angela Merkel si lider e njërit prej vendeve më të mëdha të Evropës. Nëse Hillary Clinton fiton në zgjedhjet presidenciale në Shtetet e Bashkuara, gratë do të jenë në krye të vendeve më të fuqishme të botës perëndimore. Ne këtu ndahemi bashkë, unë ju falenderoj për vëmendjen dhe ju ftoj të na përcillni në emisionet e radios, në faqen tonë të internetit evropaelir.org, si dhe në platformat sociale Facebook dhe Twitter. Miru takofshim të premtën ardhshme.